Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku inspektoi ujësjellësin e rinë në Lushnje, i cili do të furnizojë banorët me ujë pa ndërprerje dhe kosto më të ulët për ndërmarrjen. Kjo pasi me investimin dhe furnizimi është me rënje të lirë. Shëmërjet e lirë, pra pa konsum elektrik, duke pasur mundësinë gravitacionale, ka një rënje të lirë në rrjetin e shpërndarjes së qytetit. Do të jenë 14.700 banorë që do të marrin një shërbim më të mirë në rubinitat e tyre. Ërsa Balluku shtoi se këto investime janë pjesë e një procesi që ka nisur më herët për të garantuar ujë pa ndërprerje në të gjithë vendin. Një tjetër punë e mbaruar në të mirë të komunitetit, 14.700 banorë të Lushnjës do të arrinë që të marrin një shërbim sipas të gjitha parametrave dhe siç e meritojnë të gjithë shqiptarët. Kështu që tani ne do të vazhdojmë me punën tonë të mërtejshme, pasi reforma e agrëlimit që kemi nisur në sektorin e ujësjellës së kanalizimeve ka dhënë rezultatet e para pozitive dhe është koha për të vazhduar më tej. Agregimi apo bashkimi i ndërmarrjeve të ujësjellësve në rajone po shihet si një reformë që po jep rezultate pozitive në sektorin e ujit, sipas qeverisë.